29 futbolist kanë uthtuar me vlasnin drejt ulqinit në fazën përgaditore që do të zhvillohet atje për 10 dit më radhë. Një ditë pas nisjes drejt malit të zi, është zbuluar edhe lista lojtarëve të grumbulluar me klubin ku që blu. Përveç lojtarëve të ekipit të parë, ka dhe futbolistë të Vlasnia B dhe Akademis që janë grumbulluar nga trajnjeri Armando Cumu. Në këtë mënyrë, nga portjerët janë grumbulluar Andrea Dragojevic, portjeri dytë Alin Selimaj, ndërsa është rikë fyrë Alen Sheri, pas një të zhvilluar në Itali. Në mbrojtje të grumbulluar janë Olsi Gocaj, Antonio Marku, Endri Vrapi, Ditmar Bicaj, Stefan Cicmiller, Denis Gurishta, Denis Pjeshka. Në mesfush, kanë u thuar me kuqe blut në drejqim shtupina, ardit krymi Florin Bardula, Arsit Tafili, Ardin Kalaja, Ralqinari, Wendy Vecaj, Arsit Kruja, Arsen Hajdari, Denis Dyca dhe Ambros Kapaklia. Në sulm, të grumbulluar me vlasnin janë Brunil Peba, Rubin Hebaj, Arenz Dibra dhe Beki Merkoqevic. Nga Akademia dhe vlasnia bë me skuadrën e parë, do dhe në ulqinë dhe Lujtarët Dolajt Pusi, Denis Miloti, Amenis Kukaj dhe Denis Bala që përmbyllin kështu listën për një zënën lujtarëve. Kësaj listët të përzgjedhur nga stafi teknik në ditë në vijim, për i dhe që dishtonë dhe të tjerë që mund të provo në skuadrën në Kuqeblu për të parë më pasë mundësine e përfurcimit të ekipit. Nga sa mësohet, drejtuosit e klubit Vlasnia janë duke bërë disa levizje, edhe pse emrat e lujtarve me cilët po obisedohet nuk bëhen të ditur, deri në momentin që ta rrjet në një marveshje. Deri në këto momente tek Vlasnia janë dy të larguar, Hoxha dhe Wejzer, dërsa është rikë thyrë hajdari. Këto janë levizje dhe vetme, tek sa pritet që ndidet në, në vazhdim të ketë futbolistë të tjerë në ekip.